الحمد لله القائل في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكن رب زدني علما والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين فلندرم الله إلارت مدريشم إتسلي ثوتنا قرآن فملارت Bismillahirrahmanirrahim, wa kur rabbi zidni ilma, dhe thoni, o Allahu in, të lutemi na shto diturin. Ndërsa salamet, salavatet të përzemër të i dërgojmë shëmbëtyrës tonë Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wasallam, familjes e ti, shokve të ti dhe gjitha tyre cilët e ndjekin në rrugën e ti derin ditën e gjykimit, Allah në bëm për tyre. Të lutemi, o i madhi Allah, ne nuk dim përveç asaj që ti na mësove neve, vërtet ti je i gjithë dishmi dhe i gjithë urti. O Allahu in, na mëso atë e cila na bën dobi neve dhe na bëj dobi me atë që na mëson neve dhe na shto diturin. O Allah, na bëj hakun të qartë dhe na mundso pasimin e hakut dhe na bëj të qartë batilin të kotën dhe na mundso largimin nga ajo. O Allah, na bëj nga ata të cilët dëgjojnë këshilla e praktikojnë më të mirat për tyre, lutemi o i madhi Allah, na regjistro me rahmetin tënd nga robërit e tu të devotshëm e të mirë. Lezër të amin, lezër të dashur, ne vazhdojmë me mësimet nga spjegimi i fik Hanefi nga libri Muhtesar el Kuduri. Tema të cilën sonte e kemi është gjërat që e prishin abdesin. Pasi që ne e mësuam pastërtin, mësuam farzet e abdesit, mësuam sunetet e abdesit dhe mustahabatet e abdesit, sonte do të mësojmë gjërat të cilat e prishin abdesin. Nëse buri apo gruaja pastrohen nga papastërtia e vogël duke marë abdes, pra marin abdes dhe janë me abdes, edhe buri edhe gruaja, kur konsiderohet se ata më nuk e kanë abdesin dhe nëse dëshirojnë të falin namaz apo të lexojnë Kur'an, ata obligohen që të marin abdes. Pra, çfarë duhet kur ne bëjmë dhe atëherë të marim abdes, apo kush e prish abdesin, apo çfarë vepre nëse ne kryem dhe me kryerjen e asaj vepre ne obligohemi me abdes nëse dëshirojmë të falim namaz apo të lexojmë Kur'an edhe punë të tjera çfarë obligohet që ne të jemi me abdes. E këto sende ndryshe quhen edhe gjërat të cilat e prishin abdesin. Ajo që farë e prish abdesin, ne mund të themi më shkurtimisht, thuhet gjithçka që farë del nga dy vrimat e njeriut, ato janë prishëse të abdesit. Më konkretisht, nëse ndonjë njeri kryen nevojat e ti personale, do thot, ndash nevojën e madhe, ndash nevojën e vogël, apo lëshon gazra me zë ose pa zë, të trija këto do thot e prishin abdesin. Dhe ai nëse dëshiron që të fal namaz, ai e ka të paqetërsueshme që të merë abdes e pastaj ka mundësi të fal namaz apo të lexoj Kur'an. Tjetra, çfarë e prish abdesin, është nëse nga kanali i urinës. Kjo është rëndësishme. Nëse nga kanali i urinës
del, tham urin, ajo e prish abdesin. Tjetër, çfarë e prish abdesin nëse del diçka nga kanali i urinës? Edhe çdo sekrecion apo tajitje, thënë ndryshe, çdo lëng që del nga kanali urinor e prish abdesin dhe ne, nëse të shëmë falemi apo diçka tjetër, obligohemi me abdes. Përveç urinës, ne edhim se nga kanali urinor del edhe një lëng i cili është i trash, por është i tejdukshëm. Nëse del ki lëng, atëherë ne de facto na është prish abdesi dhe ne nëse të shëmë falemi duhet që të marim përsëri abdes. Njët nga kanali i urinës del edhe një sekrecion tjetër, pra një lëng tjetër, që është i bardhë dhe është më i trash. Jo si kurse ajë që fare tham i tejdukshëm dhe më i hollë, por është më i trash. Si zakonisht del kur ne ngrejmë dhe një peshë më të rëndë. Edhe nëse ki lëng del nga kanali urinor, edhe ky lëng do thot e prish abdesin dhe ne nëse të shumë të falemi apo të lexojmë Kur'anin apo diçka tjetër, ne obligohemi pra me marrjen e abdesit. Çështja e katërt e cila e prish abdesin është edhe dalja e gjakut, linfës ose qelbit. Nëse dalin këto trija nga trupi jon, pa marr parasysh nga cila pjesë e trupit ton, koka, krahët, pa marr parasysh, këmbët, pa marr parasysh nga cila pjesë, nëse del gjak, ose nëse del qelb, këto e dim, linf është një lëng i bardhë që del nga puqrat ose diçka tjetër, dhe ai është më tepër i bardhë që dalon nga qelbi i cili është i verdh. Pra, para se ta shpërthesh një puqër apo diçka, del një lëng i bardh. Edhe ai lëng i bardh, pra quhet linf, dhe ajo nëse del e përzime, do thot me gjak, dhe më shumë ka gjak ose qelb, atëherë edhe ajo e prish, do thot abdesin. Mirë po, e prish atëherë nëse rjedh gjaku, qelbi ose linfa. Po nëse del pak dhe nuk rjedh, për shembull e ke gridh, e ke gërvisht, apo e ke bë një var, një plak, mirë po gjaku, qelbi apo linfa që ndron aty në vete dhe nuk rjedh, pra nuk është e shumtë që të rjedh, ajo nëse është aq pak nuk e prish abdesin. Njët nuk e prish ndodh nga njëherë nëse e shtin për shembull gishtin në hund dhe e nxjerr nga hunda dhe gishti është i përlirë dhe thot me gjak. Dhe aq pak gjak nëse del sa që gishtit përlihet dhe nuk rrjedh gjak nga hundët, edhe kjo dhe thot nuk e prish abdesin. Po nëse e shtim gishtin dhe e gërvishtim hundën lartë dhe rjedh gjaku, atër nëse rjedh në fakt e prish edhe abdesin. Po ashtu, nëse e fshim, për shembul, del gjak e kom vra me diçka, e kom lëndu, edhe mu më rjedh gjak, dhe unë marrë një mindil apo diçka tjetër dhe e fshi nga pjesa ku del gjak. Nëse mu më del aq shumë gjak, sa që nëse e lisha, una gjaku do rjethte, atër e prishën abdesin. Po nëse unë e fshi, po ajo është pak, edhe si kur ta kisha lonë une atë lëndim, ta kisha lonë a gjaku do të jikte në vend dhe nuk rjethte, atër ajo do thot nuk e prish abdesin. Po ashtu, nëse e lidhim varën me një lidhse, në rjedh gjak dhe ne e lidhim. Nëse ajo çfarë e kemi lidh mbushet me gjak edhe fillon
të derdhet, prambushet shumë, atëherë do thotë e prish abdesin. A nëse e lidhim dhe qëndron në vend, nuk mbushet, nuk e pin dhe rrjedh, atëherë do thotë edhe ajo nuk e prish abdesin. Po ashtu, nëse del gjak nga dhëmbi, dhe kur ne pështim gjakun e që del nga dhëmbi, dhe nëse në pështimën tonë, gjaku është më shumë se sa vetë pështima, atëherë e prish abdesin. A nëse ti pështin, mirë po pështim ka më shumë se sa gjak, atëherë nuk e prish abdesin. Po ashtu, nëse del gjak nga diçka, nga gjë lëndim, ajo çfarë e matë është, do të thotë, rjedhja. Nëse rjedh, e prish. Nëse qëndron në vend dhe nuk rjedh, do thot ajo nuk e prish, do thot abdesin. Ndërsa, e pesta, qëfar e prish abdesin, është nëse vjellim me goj të plot apo me goj të mbushur. Pra nëse vjellim, atër vjellti do thot e prish abdesin. Mirë po, cili vjellt, nëse vjell uj, nëzjer, apo nëse nëzjer ushqim, pra ke ngrën dhe me njëherë e nëzjer, ose nëse nëzjerim vjelsin, dhe thotë përzirje, qëfar është përzi atin, dhe nuk e kupton a uj ose ushqim, thjesht nëzjer, ajo dhe thotë e prish abdesin. Ndërsa, pështima, nëse është edhe shumë të mlidhet pështim dhe nëzjer, ajo nuk e prish abdesin. Ndërsa nëse vjell gjak, nëse vjellta e gjakut, vjellja, del gjaku i nxonum, i nxot, apo i ngurt, nëse del copa, dhe ato copat janë aqë shumë sa që mbushet goja, atëherë e prish. Po nëse gjaku me vjellsin, del dhe thot, jo i ngurt, mirë po gjak, dhe aj gjaku dhe thot, është aqë shumë sa që e mbush gojen, atër e prish abdesin. Nëse del vjellsin gjak, vjellën gjak dhe del pak, atër ajo nuk e prish abdesin. Qështja e shtatë e cila e prish abdesin, është nëse ne flejmë shtrirë. Pra unë marë dhe thot dhe flej shtrir, jam shtrir në shtrat apo posht, atër të fleturit e prish dhe thot abdesin. Mirë po, nëse njeriu flen apo kotet, dhe nëse ai është duke u kot, pra flen me të kotur, dhe ai ku kotet ka një mbështetse, nëse ka një mbështetse, dhe aj atë shumë flenë, sa që nëse ja tërhek ti mbështetsen dhe aj rëzohet, atëher ajo e prish abdesin. Po nëse aj është të e prit namazin, i lodhur normal tër ditën punë, dhe kotet pak, do thot tjetë shtrir komplet, po kotet pak, sa që ti nëse ja hek, aj bjen men, do thot dhe nuk rëzohet, atëher ajo e kot me nuk e prish dhe thot abdesin. Po ashtu, nuk e prish abdesin nëse flen apo kotet dhe i mbështetur për di gjunjeve të tia. Për shkak është mbështetur për di gjunjeve të tia, edhe kotet, a i ka mbyllë si të flen, edhe aj dhe thot, pse nuk është i shtrim dhe nuk është i mbështetur, ajo kotje dhe thot nuk e prish abdesin. Ndërsa, çështja e tetë, e cila e prish abdesin, është humbja e vetëdijes. Do të thotë, nëse ne e humbim vetëdijen, qoftë me të fikt, alivanosesh, për shembull nga smundje të ndryshme, ose nga ndonjë goditje e rëndë, dhe alivanosesh,
De facto me alivanosin tënde është prishur edhe abdesi. Po ashtu, nëse humbim ne, dhe thot edhe vetëdijen, pra çmenduria. Nëse dikush goditet me smundjen e çmenduris, Zot na ruaj, dhe de facto me goditjen e smundjes e çmenduris, aj edhe i prishet edhe abdesi. Në këtë hukëm, është njëjt edhe aj i cili pin alkohol dhe është i dehur. E nëse një njeri pin alkohol është i dehur, dhe dehja e ti arin sa që aj nuk mund të daloj, do thot burin nga gruaja i ngatron, apo nuk është i drejt në të ecurit e ti, pra shkon herën djathtë, herën të majtë, pra edhe këti dhe thot i është prishur abdesi. Ndërsa, çështja e 10, e fundi që e prish abdesin, është të qeshurit në namaz. Të qeshurit në namaz. Ndash qeshim me qëllim, ose ndash qeshim me hares. Nëse qeshim në namaz, dhe të qeshurën ton, shifni, të qeshurën tën, ton, e dëgjon edhe vetë, mirë po e dëgjon edhe ai çfarë falet afër teje, atëherë në këtë rast na është prishur edhe namazi, na është prishur edhe abdesi. Pra si dënim, duhet të shkosh të marrësh abdes dhe pastaj të falësh përsëri namazin. Mirë po, nëse qesh dhe e dëgjon vetveten tënde, dhe ai çfarë falet afër teje nuk e dëgjon se ti ke qeshur, atëherë në këtë rast na prishet vetëm namazi, ndërsa abdesi nuk na prishet. Ndërsa të qeshurit me në namaz, mirë po nëse kemi qenë me gusëll. Për shembull, unë kam marr gusëll, edhe kam marr të fali dhe thot namaz. Dhe unë atë namaz çfarë e fali me gusëll, atë namaz çfarë e fali me gusëll, unë në atë namaz qesha. Dhe atëherë çfarë unë obligohem? Unë obligohem dhe thot vetëm të marr abdes edhe të përsëris namazin. Mirë po nuk obligohem me gusëll përsëri. Ndërsa nëse qeshim në namazin e gjenazes, ose nëse qeshim në sehvi sejde, atëherë na prishet vetëm namazi, apo sejdeja e leximit të Kur'anit, dhe nuk na prishet dhe të thot abdesi. Këto vlezër janë gjërat të cilat e prishin abdesin. Jashtë këtyre çështjeve, abdesin nuk e prish asgjë tjetër. Shpesh ne pyetemi, njerëzit pyesin, i nxjera flokët a u prish abdesin? S'o prish. Dikush tjetër thot i preva thonjt a u prish abdesi? Nuk u prish. Dikush thot shajta, nuk prishet abdesi me çajtme. Dikush thot shiqova haram, derisa nuk del lëng, çfarë i përmendëm, nga kanali urinor, nuk prishet. Dikush thot a u prish se un dëgjova me veshtë mia diçka keq. Nuk prishet edhe nëse dëgjon keq. Pra, nuk prishet abdesi me asgjë tjetër jashtë këtyre nëse mund t'i qëjmë më shkurt, se ne i përmendëm 10, mirë po me spjegim, më detal, a 5 janë kryesore për t'i mbajtë mend më mirë. Pra, abdesin e prish, kjo shumë e rëndësishme, vetëm këto 5 çështje, ama vetëm kur thuhet, vetëm dhe asgjë tjetër jashtë këtyre 5 çështjeve. Pra, e para, edhe njëre përsërisë, krierja e ndonjë nevoje fiziologjike. Nevoja e madhe, nevoja e vogël,
gjaku, nevoja e madhe, nevoja e vogël dhe dalja e gazrave, qoftë me zë, qoftë pa zë. Kjo është e para. Pra, mund ta shëmenden çfarë del nga dy, do të thot, kanalet në trupin e njeriut. Nevoja e madhe, e vogël, ose gazrat. Tjetra, e dyta, është dalja e ndonjë fllitësire nga trupi i njeriut. Kush ishte këtu? Gjaku, qelbi dhe linfa. Po ashtu këtu mund të radhitim, ose të e para e radhitni, edhe dy lëngje tjera qëfar dalin nga kanali urinor, qëfar thamë lëngu qëfar është më i holl i të i dukshët, dhe lëngu tjetër qëfar del nga kanali urinor dhe është më i trash. Kjo është e dyta. E treta është nëse vjellim me gojë të mbushur, e katërta nëse e humbim vetëdijen qoftë me çmenduri, qoftë me smundje, dhe nëse flejmë shtrir, a nëse kotemi e dëgjuam se si ishte spjegimi, dhe e pesta dhe thot dhe e pesta të qeshurit me zë në namaz dhe e dëgjuam si ishte spjegimi. Jashtë këtyre pez, lau im, ndash folën keq me gojë, ndash shef me si, ndash dëgjon, ndash bëndo një të keqe, derisa nuk ka ndodhë ndonjëra për këtyre pez, as gjo nuk e prish dhe thot abdesin. Ndërsa nxjerrja e dhëmbit, nëse del gjak, çfarë rrjedh gjaku, dhe shpesh vendojmë ato çfarë i vendosin për të ndalë gjakun, dhe ato mbushen me gjak, dhe del shumë sa që ti e zen, mirë po aj del aq shumë sa që kulon ajo, dhe ka gjak, atër e prish. Nëse del shumë pak, sa që ajo nëse e nuk e prek ti, nuk e fshin, ajo do të ndalisht në vend, atër nuk e prish, dhe të thot abdesin.